Cikël poetik nga Mimoza Eliona Osmani. Interpreton Demir Gjergji. Realizuar në studio dhe Rada. Rushi do duar, jo sy. Kur të them më puth në buz, mos shter ujin, se bën krim. Në të etura janë si shpuz, epshi zjarit do burim. Buzët s'është fajim, në duan puthje të nxehtë, kanë natyrë si vetë dim, mes fytyre dielli vetë. Kur të them puth më me zgjiri, mos bëj naze si kur zdo, gushën thithma si vampiri, hidh vështrimin kopshtit kudo. Kur të them puth më në buz, mos undal vesh se aty, si dhelpra mos bëj akuz, rushi duar do, e jo sy. Në të tjerë botë duha të vete, po ndihem sot si druri i kalbur, si hiri i mbetur mbas një cigare, ku puthet mali me qillin e lagur, ndihem mbas hëne e hirt re. Si druri i kalbur ngrën nga branda, si bosh kaliri kokë për pjet, gjokë si taj zbergu pesha shtaranda, buza a shpirtim qesh vërdet. Kjo botë them s'ka për të ndryshuar, nxjerr fjalë si të në përkës vrerë. Kush jetës kur s'ka dashuruar, s'do njoh kur të shpirtit vlerë. Si shushunjë të thithë vrerin, dashuri pa ty s'rritat, as ti pa mua s'ke vlerë. Ti e syri e unë jam lotë, e shpirtit ti qelë, unë erë. E unë pa ty dashni sridat, karamele mëllë shëqeri, dil kuror, rezesh plot, si shushun të thitha vreri. Vreri ytë në këtari mjalt, unë gatuar jam për ty, nuk të mposhtën as dhe djajt, unë më tepër hapa sy. Ti pa mua nuk ke emër, ndaj pa mua ti sridat, dal nga brinja, quhem femër, e ti sklav, kur të pushtoj fort. Unë pa ty dashni sridot, kur fry erë të vi si flet, ti me bojrat që nuk ndot, piktoron pejsajin det. Që kuptim ka syri palotin? Që kuptim ka syri palotin? Zemra pa shpirtin, që kuptim? Si Odisen Penelopa që motit, lotin pres, e pëjturim. Mos mbani merak për mua, jam e bekuara e Zotit, nga maje flokut në thua, let më lak pike lotit. Loti prej floririt lëng, gjurmë let më lerë mbi trup, e ndjej të më gjish me këng, serenat, saksi së qup. Mos kini merak për mua, loti im i shpirtit mik, s'më lëkur të verdhën ftua, në gjitet avull, bëhet pik. Mos kini me rak për mua, dashuroj unë lotin tim, e derë si reze kur luajn, kur më duan ngurgullim. Që kuptim ka syri pa lot, zemra pa shpirtin, që kuptim?